Aktori Agron Laka ishte i ftuar në Wake Up, ka folur për karrierën dhe jetën e tij private. Gjithashtu ai është pyetur nëse do ta pranonte ftesën për të qenë pjesë e Big Brother VIP 3, pasi njerëzit janë kurioz ta shohin këtë format. Në qoftë se duhet të jem i sinqert se ne nga Tepelina flasim drejtë për së drejti, unë nuk kam asnjë me Big Brother, sepse mbaj mend se kur vajti Donaldi, unë e kam përcjell një mesaj, i kam thënë Donaldit, unë i bestova për të rritur për Luan Pylli, jo për Luan Kafazi. Është një jetë mbyllur dhe duke qënë si e tjil, është një projekt që njerëzit e mbështesin. Në momentin që në televizionin që investohet, kur shikon që ajo nuk ecën, naturisht që nuk reinvestohet. Njerëzit e pëlqejnë nuk e di, tha Lakaj. Pra nuk mund të them fjale nuk e pëlqej, ajo nuk ka asnjë gjë të keqe. Nuk më duket sa ai që futet aty tregon vlerat. Do të tregoj veten më të mirat. Jemi këtu në radio, hajde trego veten këtu apo në televizion. Ai është një spektakël shumë i suksesshëm. Unë jam marrë edhe kur kam bërë humor me të, edhe në Portokalli kur kam qenë, por edhe në Albazar. Por nuk do të thotë se mos ta kursia ime do të thotë se kështu është, sqaroi aktori.